Mëngjesi sotëm ka nisur më qetë në Spitalin Rajonal Durrës. Duket se ka një ulje të lehtë të shtruarve të prekur nga COVID-19 në pavionin e dedikuar për këta pacientë. Në spital po marrin trajtim ata të cilët kanë nevojë për oksigjen, pra rastet më të rënduara, ndërkohë që të tjerët pasi nënshtrohen kontrolleve mjekësore në repartin e urgjencës, rikthehen në banesa për të vazhduar kurimin atje. Numri zyrtar i të shtruarve një ditë më parë ishte 65, ndërsa numri qytetarëve që drejtohen urgjencës pasi dyshojnë se janë prekur nga COVID-19 mbetet i lartë. Burime për Adrianet thonë se nuk mungojnë takimet e familjarëve me të shtruarit në repartin infektiv të prekur nga COVID-19. Ndërkaj, sa herë që kamera është e pranishme, situata paraqitet normale dhe nën kontroll. Reparti infektiv pranë Spitalit Rajonal Durrës është shndruar në COVID nga data 16 shkurt.